Kthy edhe me ja gjetë dhe një nuse nuk pranon ki mend që i ka. Ha be bo, pse s'o bo kismet hala. O djali jem, mos e ngo babën tan, se ky tu plak e tu rakat. Çka paske, no? Çka koke nervoz më duket? A je mërzit diçka? Ai tu dasht me m'pa të lumtur. Po, non, qysh s'du me të pa të lumtur? Po ti a ki mu vanu shumë a? Jo, non, s'ka mu vanu. Po, kina me shku njëherë me nejt te Blerta, e tani me shku te kroni i katunit. Ju ka te në krye, martov, martov, martov. Që që ka cilna më thotë këtë më të po ato hongër buk, buk përse më le me hongër atë. Po në dhe mirë ka thënë baba, martov. Po si të hapi mirë, ka po shkon e ka po sillesh, e me kanë po shoshnohesh. E një lodhe qika? Ja, ja. Apo jam i një muti qka? Jo, faleminderit se nuk janë shumë të rënda. Po për mirë ta boni, e të lumë goja. I poshtër, çka shpejt më shite, a? Po më nis luft me ty, ti po të lëmshe në udhë mëre? A, në luft dalë kra. A, ka shi qika, vallaj të shes, kam çka të bëj. Hiq pa marre je, qysh me i tha ashtu? Pse me, a ke që thasha? Edhe, a e pove? Si na po, në ndronë muhabetin, edhe keshen, sa po ta ma shumë tash e buar. Ani, ani, e marr vesh unë. Se shka je tu përzi ti. Kurgjo, kurgjo i non s'jam tu përzi. Po hajt se kthejna shpejt. Mos gabova be naj sen dje që fula, se kogjo keq më dok më pritje e që që ju. Jo, bre mos tani, se ajo veç qështu ka qef me fol, se jo, jo, sa s'ke thonë. Bon, nënës, nëse ka diçka, thuj ati djalit le t'i qonë mësit, une s'kam qef ashtu. E, më na i marrë ftyrën, nuk ban çka jeme. Jo më nan jo, mos u bë merak ti. Se na që, sa herë që jena taku, jam taku kur jam kanë bashkë me shoqën teme, me Jukën. Asnjëherë vetë nuk jam taku me ta. Ti pas ke dal e ke fol kryen vete me të, e pa e do kush kunja i takon. Po shoq, edhe se i pas ke ngatru senet krej. Mos e bir punën tash me u ngatru na dy për femna. Sakt ka thënë çka tha. Blert, une fola me Petritin edhe më kallzoi që i kishe pëlqy shumë. Ngo nanën, nëse të pëlqen aja qikë, kallzoj nanës, e mos gabo me na korit me bo naj sen. Jo, jo, Rilind, ti je gabim diçka. Po hajt se po shkojna na e ti fol me Petritin. Yll, mos u përzi ti. Blerta ki, ku veç pak folmi me ti. Jo, jo ditën e mirë. Hajde ku këto bac. Po, apet nuk e morra vesh. Me kon doni me feju Petritin. Mm. Më kallzoi edhe Petriti, tha, një farë Blerta, Blerta e kish emrin. E unë nuk pe njoh. Po, a? Po, po. Te që ty pa më rri puna, edhe mësi ti pas ke qua. Pa ajo reni e lyp me ja çu mësitnin. A, pse po vece shumë, e njeh ti atë çikën? Ah, be dazde. Qysh do me më korit. Ani edhe mësit pas ke me qu, e mu as një fjallë s'ma ke kallzu. Ah, Petrit, Petrit. Na shumë mirë e nesëm këtë muhabet si shok. Edhe të kallzova, bre vlla, se Blerta më ka pëlqy mu. Edhe unë i kom pëlqy asajna. E më shite mu më shok jem. Më ke hinë hise, o Petrit. Jo be shok se mos fol ashtu, se marre është për ty. Nuk të kom hinë hise në ty, nuk është hisja jote.